Me mira turisti drejtohen çdo ditë ishullit të Sazanit dhe Karaburunit në Vlorë për të shijuar bukuritë e Bregdetit Jonian. Harta e atyre që vizitojnë zonën bregdetare është zgjeruar dhe pritet që shifrat të rriten edhe më tej në muajt në vazhdim, por operatorët turistik shprehen të shqetësuar për mungesën e infrastrukturës dhe aktiviteteve zbavitse për turistët. Ajo që na duhet të bëjmë të gjithë së bashku është që të kemi infrastrukturë normale, sepse nuk mund të promovojmë këtë vend në të gjitha mediat botërore si një vend optimal apo i mirë, dhe kur vinë këtu s'kemi nga kalojnë për shkak të punimeve që bëjnë në gjithë portin e Vlorës. Ne punojmë me shumë grupe nga Gjermania, nga Nordikët, nga Anglia, nga Franca, po kemi filluar edhe të shohim shumë trende nga Lindja. Po sot për shembull kam një grup nga Rumania që po vinë të shikojnë Shqipërinë për herë të parë. Për momentin kemi Sazanin. Kjo është një alternativë, kuptohet, na duhen më shumë zhvillime aty në Sazan që të kenë më shumë gjëra për të bërë turistët. Të shumë janë ata turistë që i rikthehen Shqipërisë, por ka edhe nga ata që vinë për herë të parë. Shqipërinë e kanë parë online dhe për ta është një vend i mrekullueshëm. Unë jam nga Ukraina, është hera e parë në Shqipëri, më pëlqen shumë. Më pëlqen shumë, shumë interesante. Do të shkoj në Karaburun dhe do të jetë një ditë perfekte, të gjithë janë të lumtur. Udhëtimi për në këto destinacione që arrijen me varka dhe anije, zjatë jo më shumë se 50 minuta nga porti i Vlorës.